Të nderuar zonja dhe zotrinj, të nderuar përfaqësues të mediave, të nderuar qytetarë të Republikës Kosovës të cilët po na ndiqni përmes ekranit. Sot po takohemi në një ditë të vështirë për vendin tonë, sepse në Republikën e Kosovës kemi ditë zie. Prandaj edhe pse këtë konferencë shqipje kemi thirrur për tema krejt të tjera, nuk mund ta lëm pa e përmendur faktin që përsëri është vrarë një grua në Kosovë. Përsëri është vrarë nga burri i saj, emri i saj është Gjuljeta Ukela, nga Peja dhe është nën e tre fëmijëve. Dhe aty si përfaqësues të institucioneve gjithmonë i shtrojmë pyetjen vetvetes, cila është përgjegjësia jonë, ku kemi pasur mundësi të bëjmë më shumë dhe ku do duhet të ishte dashur patjetër të bëjmë më shumë. Unë kam qenë ditën e shtunë së bashku me ekipin tim në Gjilan, në qendrën për strehimin e viktimave të dhunës, ku nga afër kam dëgjuar nga zonja që punojnë atje rreth sfidave me cilat ballafaqohen gratë jo vetëm që përjetojnë dhunën në shtëpi, por edhe në raport me organet e sigurisë dhe organet hetuese. Kështu që prandaj jam e lumtur që sot para jush të dalë dhe të flasim për ditën e djeshme, pra aty ku Kosova nga Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës mori konfirmimin se i plotëson të gjitha kushtet për antarësim në Këshillin e Evropës. Është e rëndësishme, sidomos në një ditë të tillë, të përmendet që Këshilli i Evropës është ajo organizatë ndërkombëtare evropiane e cila i adreson shumë prej nevojave të qytetarëve për më shumë drejtësi, për një drejtësi më efikase dhe për më shumë drejtësi për të gjitha viktimat, pavarësisht se nga cilat kategori vinë ato. Për të arritur deri në ditën e djeshme, kemi pasur qindra takime, është biseduar me qindra përfaqësues, jo vetëm ata që dje kanë qenë të pranishëm në atë sallë, por edhe me kryeqytetet e tyre dhe me përfaqësues të shumë të cilët na kanë ndihmuar dhe na kanë përkrahur deri në marrjen e votës masive. Po flasim për 82% të votave ditën e djeshme, që është një konfirmim i fuqishëm, i progresit që Kosova ka bërë në përmirësimin e demokracisë në vend, të sundimit ligjit, të drejtave të njeriut dhe të drejtave të komuniteteve jo shumicë. Prandaj, në takime që kemi pasur me kryesuesit e grupeve politike në Këshillin e Evropës, kemi marë konfirmimin përfundimtar që grupe do të na përkrahin, të pak të shumica atyre, do të na përkrahin në antarësim dhe do të na përkrahin në mbështetje të raportit të zonjës Dora Bakojanis. Raporti zonjës Dora Bakojanis është një raporti cili bazohet në shumë analiza, në shumë vizita në Kosovë, në hapa të rëndësishëm. Mirë po më e rëndësishme ati opinioni është që ai konfirmon progresin e madh në fushat të cilat janë të rëndësishme për Këshillin e Evropës. Pra demokratizimi, sundimi i ligjit, lirinë e medjave, respektimin e të drejtave të njeriut dhe të gjitha fushat e ngjashme në të cilat Kosova gjatë tre viteve të fundit ka arritur një sukses të jashtëzakonshëm. Dhe me përgjegjësinë më të madhe ja u them që pak të sukses në këto fusha, as suksesi i djeshëm nuk do të kishte qenë as për afërsisht i tillë. Është votuar në komitetet të ndryshme, deri sa ka ardhur deri tek takimi i djeshëm, me votën 82% të deputetve të pranishëm të atyre që kanë votuar, duke dhënë mesazhe të fuqishme. Ndoshta një prej mesazheve i cili, në fakt dy prej mesazheve të cilat ja vlen të përmenden krahas mesazheve të përgjithshme, është që Kosova në bazë të raportit të miratuar dje, në Këshillin e Evropës duhet të antarësohet si shtet dhe jo si vend, pra si state dhe jo si country, edhe që është të hequr, do të hiqet pas pranimit fusnota në ato vende ku përmendet Kosova si shtet. Mendoj që këto janë arritje mjaft fuqishme duke pasur parasysh se sa shumë na nevojitet në politikën e jashtme të negociojmë për ditë rreth denominimeve, edhe rreth flamujve, edhe rreth fusnotave. Dhe mendoj që është një konfirmim i fuqizimit të subjektivitetit tonë ndërkombëtar në çdo fushë. Kush janë më meritorët? Ky sukses i djeshëm ka shumë autorë.
Unë do doja të përmendja sot Presidentin e Republikës Kosovës, zonjën Vjosa Osmani, do të përmendja Kryeministrin e Republikës Kosovës, zotin Albin Kurti, do të përmendja Kryetarin e Kuvendit Kosovës, zotrin Glauko Njufcën. Në mënyrë të veçantë do të vija në pah aktivitetin e jashtëzakonshëm dhe përkushtimin e madh të zëvendës Ministrit të Punëve të Jashtme dhe Diasporës, zotin Kreshnik Ahmeti, i cili ka drejtuar edhe Komisionin Ndërinstitucional duke koordinuar të gjitha punët rreth antarësimit tonë në Këshillin Evropës dhe i cili do të ketë mundësi sot që drejtohet me fjalët e veta. Jemi gjithashtu dëshmitar që në një ditë ku sot në fakt ne do duhet ishim duke dhënë shpjegime dhe rreth rrugës së mëtejshme drejt Këshillit Evropës, jemi ballafaquar me një situatë kur Serbia në disa kufi të Serbisë me disa shtete të tjera kanë dalur autobus dhe automjete të tjera me udhëtar shqiptar nga Kosova, qoftë në hyrje, qoftë në dalje nga Serbia. Edhe unë jam e mendimi që një veprim i tillë e ka një arsye që po ashtu bazohet në ditën e djeshme. Jemi dëshmitar të deklaratave kërcënuese të presidentit Serb Vučić gjatë ditëve dhe javëve të kaluara, i cili ka kërcënuar jo vetëm Kosovën, po ka kërcënuar edhe partnerët dhe mbështetësit tanë që vota pozitive në Këshillin e Evropës do të ketë pasoja, edhe për shkak se dje nuk heci as presioni dhe as propaganda në atë seancë, Vučići ka filluar që t'i jetësoj kërcënimet e ti. Në këtë kontekst e shohun ndalimin e sotëm të udhëtarve, jo vetëm në autobus, por edhe në vetura, dhe sidomos ndalimin e shumë zyrtarve të policisë. Unë sot nuk do të ndalem në shifra, sepse ne kemi nevoj që t'i shohim shifrat me kujdes, para se t'ju japim shifrat të sakta, të dhënat të sakta, por një gjë mund t'ja u themi nga biseda direkte që kemi pasur me shumë prej udhëtarve dhe familjarve tyre, por edhe nga biseda që kemi pasur me përfaqësuesin e Republikës Kosovës në Serbi, i cili ka qenë në vendin e ngjarjes dhe ka qenë në krahun e qytetarve gjatë qëndrimit të tyre shumë të gjatë atje, e dim që janë shkelur masivisht të drejtat e qytetarve tanë. Një numër i madh i tyre i është nënshtruar edhe atyre që ne jemi mësuar të quajmë biseda informative. Shumë prej këtyre marrjeve në pyetje kanë pasur si qëllim që të flitet për vitin 1999, të flitet për antar të ushtrisë shërbimtare të Kosovës dhe të identifikohet mos ka disa të tillë në mesin e udhëtarëve tanë. Por për këto jam shumë e sigurt që institucionet tona të sigurisë në momentin që i kemi plotësuar të gjitha dhënat do të vinë para jush edhe do të japin të dhëna më të sakta. Sot së bashku me Ministrin e Punëve të Brendshme Xhelal Sveçla kemi takuar pas dite pasi jemi kthyer nga Strasburgu, kemi takuar ambasadorët e Kvintit edhe përfaqësuesin e BE-s në Kosovë. I kemi informuar me aq sa kishim detaje rreth asaj se çka ndodhte në kufit e Serbisë, edhe i kemi kërkuar një reagim të qartë dhe të prerë, jo vetëm për parandaluar aktet e ngjashme në të ardhmen, por edhe për të demonstruar unitet mes faktorit demokratik ndaj qasjes që Serbia ka treguar sot në mënyrën më të vrashtë dhe më të hapur. Jo vetëm që është shkelur marrëveshja e vitit 2023 në vazhdimësi, por sot është shkelur edhe marrëveshja për mobilitetin, e cila sido që tjetë për një periudhë të caktuar kohore i ka garantuar qytetarëve tanë që mund të kalojnë me pak rreziqe nëpër Serbi. Prandaj ne duhet mbetemi të kujdesshëm, të përgatitur dhe vigjilent. Në ditët që vijon e dim që një pjesë e atyre që janë mbajtur në kufit e Serbisë janë liruar, nuk mund t'ju japim informacion a janë liruar të gjithë, apo ka ende qytetarë tanët që mbeten duke u mbajtur në për vendet të ndryshme. Këto informacione do t'i merrni sa po t'i kemi verifikuar të gjitha. Pra ndaj, më lejonit përsëris dhe njëherë thirrjen që kemi bërë në emër të Ministrisë Punëve të Jashtme dhe Diasporës dhe të Ministrisë së Brendshme, drejtuar të gjithë qytetarëve tanë që të evitohet kalimi në për Serbi, në çdo rrethantë, sepse nuk e dim se sa do të mund të ashpërsohet kjo strategji e Vučićit dhe cila do të mund të jenë pasojat për qytetarët tanë që kalojnë në për Serbi.
Kemi numra kontaktues të cilët janë të qasëshëm 24 orë dhe prandaj lusim të gjithë qytetarët, edhe ata që kanë për të raportuar diçka, por edhe ata që kanë qenë sot dëshmitar të gjitha këtyre ngjarjeve, që t'i adresojnë, që t'i drejtojnë këtyre numrave me qëllim që ta plotësojmë spektrin e informacioneve të nevojshme dhe të sakta. Ju faleminderit shumë dhe do doja t'i jap fjalën zëvendësministrit Ahmeti. Ministri, të nderuar gazetar, të nderuar shtetar, në dy vitet e fundit ka pasur një angazhim intensiv të Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe Diasporës në kuadër të antarësimit në Këshillin e Evropës dhe në koordinim me institucionet e tjera, dhe kjo ka rezultuar në një numër suksesesh në dy vitet e fundit. Pra suksesi djeshëm ishte i ndërtuar në hapa të shumt dhe në punë angazhim të madh që është bërë në këto dy vite. Në shtator të vitit 2022 ishte hapi i pari suksesshëm në Këshillin e Evropës, kur Departamenti Ligjor i Këshillit të Evropës deklaroi që nuk ka asnjë pengesë ligjore që Republika e Kosovës të bëhet antare e plot e kësaj organizate. Suksesi i dytë u arrit në tetor të po këtij viti, pra në vitin 2022, kur arritëm që të sigurojmë të drejtën e fjalës për delegatët në Këshillin e Evropës që vijnë nga Kuvendi i Republikës së Kosovës. Pastaj, në prill të vitit 2023, me 24 prill, u bë votimi i parë, kur kaluam fazën e parë në Këshillin e Evropës, me qëra siguruam më shumë se 2/3 të votave të nevojshme në favor, dhe nga 12 vende mosnjose, 5 prej tyre nuk e kundërshtuan antarësimin e Republikës së Kosovës dhe procedimin tutje të procesit të antarësimit. Dhe para dje pra, me 16 prill, kishim suksesin e radhës, që është suksesi më i madh deri më tani. Pra në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Evropës, si që përmendi edhe zëvendës kryeministra Gërvalla, kishim të nevojshme 2/3 të votave në mënyrë që opinioni pozitiv të miratohet, por me këtë punë të madhe dhe me një koordinim të ngushtë edhe me institucionet e tjera, arritëm që të sigurojmë një sukses të jashtëzakonshëm prej 82% të votave në favor. Gjithashtu duhet të përmend, përveç angazhimit të ambasadave tona, veçanërisht të misionit tonë në Strasburg, të ministrisë, qeverisë, presidentës, kryeministit, kryeparlamentarit dhe delegacionit tonë në Asamblen Parlamentare, një punë të madhe ka bërë edhe grupi koordinues për antarësimin e Republikës së Kosovës në Këshillin e Evropës, i cili ka përgatitur analiza dhe raporte që kanë paraqitur në mënyrë të saktë gjendën dhe përparimin e Republikës së Kosovës në tri shtyllat kryesore të Këshillit të Evropës. Pra, tani më nuk janë vetëm argumentet tona, argumenti që Kosova duhet të bëhet antare në maj të këtij viti, por janë edhe përfundime të vetë organeve të Këshillit të Evropës. Departamenti Ligjor ka thënë që nuk ka pengesa ligjore, juristët eminent kanë thënë që Kosova plotëson standardet, madje në disa çështje dhe i tejkalon këto standarde ndërkombëtare dhe të Këshillit të Evropës. Zonja Bakojanis, raportuesja kryesore, ka ardhur në përfundimin që parakushtet tashmë janë plotësuar, dhe dje Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës me një mbështetje të madhe për 82% ka rekomanduar si shtatë zëvendësuesi ministria antarësimin e plot pa parakushte si shtet i Evropës, pra si pas nenit 4 të statutit të Këshillit të Evropës dhe duke hequr asteriskun nga denominimi i Republikës Kosovës. Faleminderit dhe jemi të hapur për pyetjet që mund t'i keni për këtë proces. Që më duhet të dy këtu afer, se? Po, më patëm. I kam dy pjetje për nga një përshëtëm tem që e folit. Është përmendur dhe është lesha e tre krajve të shtetit me një listë vëtime shku për qietëve, angazhimit, drejtë e medimit të asociacionit të komunave me shumit serve, sa më shpejt të jetë e mundur, asë më së pasibur, shprejmisht. A nuk kupton kjo që para 16 majit duhet të dërgojmë draftin për vlerësim në Kryeqytetin e Kosovës. Dhe çështja e dytë është, a është liruar ende zëvendës drejtori i policisë së Kosovës, i cili është raportues, është duke u mbajtur nga institucionet e servisë dhe duke u marrë në pyetje. Edhe, a keni informacion për të zhvillim të thotjen të rejatë të punit lidhëve me zëvendës drejtori i policisë? Ne ende nuk kemi informacionin e konfirmuar që zëvendës drejtori i policisë është liruar, dhe prandaj ju lusë edhe për pak durim, me qëllim që në bashkëpunim, bashkëveprim me Ministrinë e Punëve të Brendshme
të mund t'ja u japim informacionin e sakt atëherë kur ta kemi verifikuar. Ndërsa për sa i përket pyetjes së parë, do doja që ta lus zëvendësministrin Ahmeti që t'ju përgjigjet. Faleminderit. Neni 11 i opinionit të raportuesës Bakojani tregon qartë se sa i përket këtij zotimi duhet të adresohet pas antarësimit. Dhe dje edhe në seancën plenare në Asamblejën Parlamentare të Këshillit të Evropës, dëgjuam nga njëri prej drejtuesve të grupit më të madh politik në Asamblejën Parlamentare se Këshilli i Evropës është Këshilli i Evropës, nuk është Bashkimi Evropian. Pra nuk duhet të ndërlidhen proceset të cilat kanë të bëjnë me dy organizata të pavarura nga njëra tjetra. Siç e dini, ne në Bashkimin Evropian, me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian, jemi në një proces të dialogut sa i përket sekuencimit të zbatimit të marrëveshjes bazike. Pra të gjitha anëneve të saj. Dhe kemi të bëjmë një marrëveshje dy palëshe, jo me zotime të një anshme. Dhe çfarë do hapi një anshëm, sigurisht që do të ndikonte shumë keq në procesin e dialogut në Bruksel. Për më tepër, edhe raporti i zonës Bakojani, siç thash, nuk e parashikoi këtë. Përkundrazi, ajo dje qartë haptas e tha që kjo është një gjë që nuk është e arritshme për momentin, sepse tashmë është bërë qartë edhe për zonjën Bakojani që ai kjo temë i përket një procesi tjetër që nuk varet vetëm nga Kosova. Aty jemi tre palë, Kosova, Bashkimi Evropian dhe Serbia. Gjithashtu, unë mendoj që duhet të kemi parasysh që propozimet për ta futur asociacionin si parakusht ka pasur që nga 27 marsi, kur u mbaj takimi parë i Komitetit për Çështje Politike dhe Demokraci. Ato u refuzuan nga shumica dërmuese. Pastaj edhe dje është mbajtur për i njëti komitet dhe ka pasur amandamentet të tilla të propozuara, u rëzuan me 2/3. E keni pa edhe ju në transmitimin publik të seancës Asamblejës Parlamentare, që për të njëjtat amandamente u tentuan që të vendoseshin edhe aty, u propozuan dhe u rëzuan me më shumë se 2/3 e pjesëmarrësve në të delegatëve të në Këshillin e Evropës. Duhet të theksoj gjithashtu që juristët eminent, sepse çështja e asociacionit tentuar të paraqitet si çështje për avancimin e të drejtave të minoritetit serb në Kosovë. Juristët eminent kanë theksuar në raportin e tyre që Republika e Kosovës të i kalon standardet ndërkombëtare sa i përket të drejtave kushtetuese të minoriteteve, ku sigurisht që përfshihet edhe minoriteti serb. Për fund, mund duhet të them që është kundërthënie e madhe kushdo që mendon se duke e shtyr procesin e antarësimit të Republikës Kosovës për një arsye të tillë, po i ndihmon promovimit dhe mbrojtjes të drejtave të komunitetit serb në Kosovë. Kjo sepse të gjithë qytetarët e Kosovës përfitimin më të madh për promovimin dhe të drejtat e tyre, duke përfshirë edhe qytetarët nga komuniteti serb, do ta përfitojnë kur të antarësohemi në Këshillin e Evropës. Këshilli i Evropës ofron shumë mekanizma për promovimin dhe të drejtat e qytetarëve të Kosovës të gjitha etnive. E veçanërisht fakti që do të hapen dyert që qytetarët tanë ti adresojnë çështje të ndryshme në gjykatën evropiane për drejtat e njeriut, atëherë kur nuk mund të gjejnë drejtësi në vend. A jeni në djeni që është ndalu edhe një zyrtare policore e policisë Kosovës dhe cilje është komunikimi me ndërkombëtare të rrëth kësaj që po e bënë Serbia? Dhe dyta, zonja ministre, ku është defekti që nuk po kemi njoje, është e kaluara apo kemi mbetu me procese dhe nuk ka me pas më njoje? Ku është ajo të lasha që Kosova nuk po merë njoje nga shtetë tjera? Së pari, sa i përket arrestimit të zyrtarëve të ndryshëm policor, numri është goxha i madh. Nuk janë kufizuar në pak zyrtar policor, prandaj unë nuk do doja të spekuloj në këtë moment, sepse as nuk dua ta shqetësoj publikun ton, por edhe nuk dua t'ju jap informacione që janë gjysmë të verifikuara. Ne e dim që një pjesë e madhe e tyre tashmë janë liruar. Mirë po, nuk jam në gjendje t'ju them me emër dhe mbi emër cili prej tyre dhe në cilën situatë ndodhen. Je kemi biseduar gjëre gjatë me partnerët tanë këtu, i mbajmë të informuar në vazhdimësi edhe i përditësojmë informacionet me ta cilat i kemi. E keni parë që ka pasur një reagim të Bashkimit Evropian sot, ku pas kaq e kaq kohësh Bashkimi Evropian nuk flet më për përgjegjësi të dy palëve dhe nuk fton më të dyja palët që të bëjnë këtë apo atë, po kur qartë e thot se kjo përbën një shkelje të marveshjes e mobilitetit dhe që kërkon nga Serbia që të ndalë me njëherë aktet e tila. Kjo sa i përket pyetjes tuaj të parë.
Nërsa sa i përket pyetjes së dytë, është pak më ndërlikuar. Pse? Sepse Kosovën e ka njohur ndërkohë 117 shtete në botë. Pra, ato shtete të cilat kanë qenë në influencën e aleancave me të cilat Kosova identifikohet, tashmë pothuaj se të gjitha e ka njohur Republikën e Kosovës. Këtu duat përjashtoj vetëm 5 shtetet e Bashkimit Evropian, me të cilat situata është pak më koklavitur për shkak të problemeve të tyre të brendshme, të cilat ata mendojnë që nuk do të mund të zgjidhin në mënyrën e duhur nëse pa arritur marrëveshje me Serbinë do të mund të kishim një njohje. Unë nuk mendoj që kjo do të mbetet kështu deri në fund. Ne luftojmë çdo ditë për njohjen e 5 shteteve anëtare të Bashkimit Evropian dhe në radh të parë për njohjen e 4 shteteve që janë anëtare të NATO-s dhe aty ka progres në shumë fusha. Sa i përket shteteve të tjera në kontinente dhe vende të ndryshme. Më lejoni të them që është shpenzuar pak a shumë ai numër i shteteve të cilat duke qenë pjesë e aleancave tona kanë pasur gatishmërinë të njohin Republikën e Kosovës. Ju mund shihni përgjatë shteteve që nuk e kanë njohur Kosovën, mund shihni pak a shumë influencat e ndryshme gjeopolitike në botë. Dhe unë nuk them që nuk do të ketë njohje, njohje do të ketë, por asnjëherë nuk do të mund të jap një premtim sepse ne jemi me shumë prej shteteve në një proces pozitiv dhe kemi bërë hapa të shëndosh të cilët do të çojnë në njohje, por për këtë nuk është në gjendje askush t'ju thotë sot se kur do të jetë kjo edhe si do të jetë. Fakti që ju e shihni që në Këshillin e Evropës një pjesë e madhe e shteteve jonjose nuk e ka refuzuar antarësimin e Kosovës, po shihni me kujdes votat e djeshme. Do të shihni që nuk ka pasur asnjë shtet përveç Serbisë, i cili ka qenë unik në refuzimin e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Pra, ka pasur delegatë të veçantë nga shtetet të ndryshme, edhe njohse, edhe jo njohse, por po që kanë qenë kundër, por po ashtu ka pasur edhe delegatë nga shtete njohse, bile nga ato shtete me cilat kemi menduar që marrëdhëniet i kemi pak më të vështira se sa me të tjera. Procesi i njohjeve është i rëndësishëm, por as nuk është indikatori matës në këtë situatë për suksesin e Kosovës në arenën ndërkombëtare dhe as nuk është një temë të cilën institucionet tona dhe në radhë parë Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës e lë pas dore qoftë edhe një ditë të vetme.